Përveç postobloqeve për kontrollin e prerjeve të paligjshme në pyje, tashmë edhe kamera vëzhguese. Tek ura e mesit është instaluar një sistem i tillë vëzhgimi, shoqëruar edhe me panele diellore. Po kështu edhe në Koplik, si dhe në tetë qargje, thot drejtori i Inspektoratit Qytetror të Pyjeve për qarkun e Shkodrës, Mark Ndou. Është edhe në Koplik, të malësisë madhe. Edhe aty janë shërbimi 24 orë 24, edhe aty janë kamerat një lloj sigurt të ura mesit, të janë tetë qargje në Shqipëri dhe do avancojnë gjitha qarqet për më mëlluar me nga 2-3 pika si mas pika transikshme të transportit paligjshëm transdresore. Vëzhgimi me kamera funksionon 24 orë pa ndërprerje duke u mbikëqyrur si automjetet, ashtu edhe personeli në postobloqe, nga qendra monitorimet në drejtorinë e përgjithshme të Inspektoratit Qytetror të Pyjeve Tiranë. Këto monitorat gjithçka edhe kur kalon makinë me ngarkes, pra gjithçka, këto monitorat është një lloj sigurt me kanë ditën, në prezencë me Inspektoriatin e Policisë Pyjore të Ministrisë Mjedisit. Ndou thot se moratoriumi për ndalimin e prerjeve të paligjshme në pyje ka dhënë rezultate shumë premtuese për të frenuar dëmtimin e mëtejshëm të masive pyjore. Moratoriumi i pyjeve ka dhënë efekte ku janë të ndaluar transportet dhe shfrytëzimi paligjshëm në masën 90% derisat. Pra në krahasim me vitin e kaluar, je mbi 90% që është rezultat pozitiv i dhënë nga moratoriumi, si i pyjet, ashtu dhe i zhvetisë. Këtë ditë në vazhdim, nis faza prerjeve të lëndës drusore në pyje, vetëm për ngrohje. Në qarkun e Shkodrës ka 12 firma të licencuara, të cilave u janë caktuar edhe parcelat për prerje. Ato kontrollohen në mënyrë sistematike nga inspektoret e pyjeve dhe pjesë e këtyre masave është edhe sistemi vëzhgimit me kamera.